Ndërkohë, në këto momente do të kemi edhe hapësirë në intervistë. Sot në një komunikim të drejtë për drejtë me studiot e A2 CNN dhe Ditarin, do të jetë kryetari e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonja Monika Kryemadhe, të cilës tashmë i urojmë mirëseardhje. Përshëndetje. Zonja Kryemadhe, mirë se vini. Jemi një muaj nga vendimi që pritet të japë Këshilli Evropian për negociatat e anëtarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian dhe kjo mbetet sigurisht tema dhe teza kryesore diskutimit ndaj e nisim kështu. Cili është perceptimi që keni arritur të krijoni javët e fundit? Pritet një refuzim, një po me kushte, apo të paktën do të kemi një hapje për dy kapitull kryesor, është diskutuar edhe më parë që lidhen me sundimin e ligjit në vend dhe luftën kundër krimit dhe korrupsionit? E para një herë, unë dua t'ju falenderoj për mundësinë që më jepet për të komunikuar nëpërmjet teleshikuesve të ekranit tuaj. Sa po dëgjova pak më përpara dhe kolegen tuaj, e cila ishte drejtpërdrejti nga komisioni i ashtuquajtur i famshëm i integrimit në parlamentin shqiptar, kur po ishte vërtetës vazhdojmë me teatrat të radhës për të kuptuar se çfarë po ndodh vërtet me Shqipërinë. Dua t'ju theksoj që çështja e negociatave tashmë nuk është më një betejë politike. Çështja e negociatave është një sfidë për popullin shqiptar dhe për klasën politike shqiptare. Nëse ne do të vazhdojmë dhe do ta kthejmë në kalin e Trojës betejën e negociatave, mos harojmë që kjo gjë jo vetëm që nuk do të ndihmojë shqiptarët, po përkundrazi do t'i kthejë në një rrugë pa krye, e cila do të fillojë dhe do ta tkurri, duke mos zgjetur problemin që ka kryesor sot Shqipëria. Bashkimi Evropian është shumë i qartë në procesin e tij të hapjes negociatave. Ka një datë dhe ka një afat të caktuar dhe ka po ose jo. Ajo çka dua të them, nëse ne do themi po ose jo, po të hymë në historitë dhe në argumentimet politike, mos harojmë që para një viti kemi shqyer shishet e shampanjës duke thënë urime Shqipërisë hape negociatat. Kur ndërkohë sot vazhdojmë dhe po presim se çfarë do të ndodhi me 18 nëntor. Mos harojmë që liberalizimi i vizave, vendimi i Bashkimit Evropian e ka marrë me 8 nëntor të 2010-s dhe me 15 dhjetor shqiptarët filluan të lëvizin të lirë në Bashkimin Evropian sepse u mor ky vendim dhe ishin të qartë në këtë gjë. Pra ajo çka dua të them, Bashkimi Evropian nuk bën politika dhe nuk bën, po themi, show mediatik apo politik apo mashtrim, po themi, elektoral apo propagandë. Bashkimi Evropian thot po ose jo. Mos harojmë që kur morëm për herë të parë parashikimin ose po themi propozimin nga komisioni i Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave kishin 5 kushte që ishin të lidhura me reformën në drejtësi. Pastaj vitin tjetër morëm dhe 8 kushte të tjera, nga 5 u bën 13, tash pastaj morëm dhe disa kushte të tjera dhe tani po presim kushtet e tjera. Nëse do të realizojmë këto kushte, atëherë do të hapen negociatat. Ajo që mendoj unë sot dhe që ka një problem shumë të madh shqiptarët, është që ne po vazhdojmë të ushqim shqiptarët me lugën bosh me idenë e negocimit, e hapjes negociatave. Negociatat janë proces politik dhe administrativ i drejtpërdrejtë. Ku çfarë do të thotë luftë kundër korrupsionit? Luftë kundër korrupsionit nuk do të thotë luftosh korrupsionin duke sharr, edhe duke përbaltosur njerëz të tjerë apo duke bërë sikur arreston 54 biznesmen që falsifikojnë me TVSH-n, të cilët falsifikimet e këtyre dokumentave vinë si rezultat i kompanive të mëdha dhe të lidhura drejtpërdrejt me oligarkët. Luftë kundër korrupsionit do të thotë që të fusësh brenda të gjithë ata të cilët kanë hedhur firmën të zezë mbi të bardhë për koncensionet, për vjedhjet, për grabitjet, për uzurpimin e pronave të qytetarëve, për mashtrime që kanë bërë qytetarëve, për vjedhjet e parave të buxhetit të shtetit, për shkeljen e kushtetutës, për shkeljen e ligjit e të gjitha kështu me radhë. Pra nuk do të thotë luftë kundër korrupsionit thjesht një prall apo një bojatisje fasadash. Ajo që të ka të bëjë me reformën drejtësi. Reforma drejtësi nuk është fjalë, reforma drejtësi është realitet. Reforma drejtësi është ajo që duhet prekin shqiptarët me dorën e tyre. Pra do të thotë që shqiptarët marrin drejtësinë, kur ndërkohë mos harojmë që shqiptarët duhet presin edhe 17 vjet për të marrë një shqyrtim dosjen e tyre në gjykatën e lartë. Reforma drejtësi do të thotë, siç thotë sipas Komisionit Venecias, që nuk duhet rri asnjë ditë Shqipëria pa gjykatë kushtetuese. Ne po shkojmë gati, po kemi filluar vitin e tretë pa gjykatë kushtetuese. Reforma drejtësi do të thotë që të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët të cilët janë korruptuar duhet largohen nga sistemi i drejtësisë, po jo të largohen ata të cilët janë në kundërshtim me qeverinë dhe të qëndrojnë ato prokurorë të korruptuar që ashtu siç kanë mbushur xhepat e tyre me dosjet dhe me dosjet e hallexhinëve të shqiptarëve, vazhdojnë të paguajnë dosjet e qeveritarëve që të kontrollojnë vetingun. Dhe mjafton të lexojmë raportin e OSB Odirit për votimet e famshme të 30 qershorit, e kemi shumë të qartë se si kushtet për hapjen e negociatave janë të rrëzuara që në atë raport. Po të lexojmë raportin me vëmendje, të gjithë ne, duke filluar që nga ne politikanët dhe duke vazhduar më pas gazetarët, analistët e gjithë më radh, do të kuptojmë që Shqipëria
ka hyrë në një qërsokak të cilën do ta ketë shumë vështirë dhe ka vetëm një rrugë për dalë nga kjo e keqe. Falni se u zgjata shumë. Rruga është shumë e thjeshtë. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme për të kthyer besimin në sistemin e demokracisë, në vlerat, në pluralizmin politik, gjë që rikthen çdo gjë nga fillimi për shkak të asaj po themi kolapsi kushtetues, ligjor, shoqëror, njerëzor, ekonomik në të cilin ka hyrë Shqipëria. Zoja Kryemadhi, ju praktikisht po thoni nëse ju kuptova drejt se lufta e kësaj qeverie kundër krimit dhe korrupsionit pothuajse nuk ka nisur dhe rezultatet e reformës në drejtësi nuk kanë dhënë produktin për cilën e flasim dhe e presim. Në këto kushte, si duhet sillet Bashkimi Evropian me Shqipërinë? Çfarë kërkon LSI-a? Da jeni një zëri me Zotin Basha? Absolutisht Bashkimi Evropian është shumë i qartë në kërkesat e tij. Nëse reforma në drejtësi do të kishte dhënë frytet e saj, Bashkimi Evropian do të kishte qenë ai kryesori që do të kishte përgëzuar, por pavarësisht se i ndjekin hap pas hapi dhe propagandës që bëhet. Dua t'ju them diçka, Alba, që reforma në drejtësi është e domosdoshme dhe një reformë drejtësie e pakapur dhe e pavarur nga politika është garanci për shqiptarët, për investimet e huaja, për investimet vendase. Tani duhet ju them diçka. Opozita është shumë e qartë, pozicionimi në ekstremi i opozitës në jetën politike shqiptare ishte e vetmja rrugë për të krijuar një terapi të domosdoshme dhe për të pozicionuar Shqipërinë përfundimisht në Bashkimin Evropian, pra krah Bashkimit Evropian, sepse deri në janar asnjëri nga ne nuk e kuptonte ku do të shkonte Shqipëria, cili ishte drejtimi i Shqipërisë. Ishte BE-ja apo ishin drejtime të tjera? Kur ndërkohë mos haroni që në dhjetor të 2017-s, po ashtu edhe në disa round table të ndryshme të kryeministri ynë ka deklaruar haptas që nëse ju nuk do t'i hapni negociatat Shqipërisë, atëherë ne do të shikojmë realitete të tjera. Realitete të tjera për Shqipërinë nuk ka dhe për shqiptarët. Shqiptarët kanë vetëm një realitet dhe ai është Bashkimi Evropian. Nëse kryeministri ynë ka realitete të tjera, atëherë le të ngrejë plaçkat e tij dhe të shkojë në realitetin e tij. Shqiptarët kanë vetëm një realitet, antarësimi në Bashkimin Evropian. Kjo është ardhmja e Shqipërisë. Shqipëria është në Europë dhe ardhmja e Shqipërisë është në Bashkimin Evropian. Opozita është unison në qendrimin e saj dhe është e qartë. Sigurisht që opozita është e gatshme për të përballur me çdo platformë dhe për të qenë partnere e realizimit të çdo pakete kombëtare transparente e cila antarëson Shqipërinë në Bashkimin Evropian, krijon një reformë drejtësi të pavarur dhe të drejtë për shqiptarët, krijon luftë kundër korrupsionit dhe krimit ekonomik, hapësira të punësimit të rrimëve, sepse vetëm në këtë mënyrë Shqipëria do të ketë mundësi të mbijetojë kësaj situate dhe kësaj krize të tmerrshme e cila e ka pllakosur atë. Megjithatë, unë dua t'ju rikujtoj dhe do t'ju lutesha të mundoni të tregoni objektive. Akuzoni vazhdimisht majorancën për përgjegjësitë e saj lidhur me integrimin e vendit dhe jo vetëm. Po përgjegjësitë vetë opozita tjetër, i në këtë rast? Patjetër, nuk e kam absolutisht, Alba, akuzat tona kanë prej që në momentin që ne kemi djegur mandatet, çfarë do të thotë? Do të thotë që majoranca kapi sistemin e drejtësisë, të cilën po e përdor për veten e saj dhe për çfarë po e përdor? Po e përdor për të mbrojtur kriminalet dhe grupet kriminale. Ju shikoni që çdo ditë më shumë po lirohen grupet kriminale nga për mungesë të provash, po shikoni që çdo ditë më shumë ka vrasje të cilat nuk kapen asnjëherë autorët e tyre, po shikoni që çdo ditë më shumë burgjet nuk mbushen me oligarkë të cilët kanë grabitur, po themi xhepat e shqiptarëve, po mbushen me hallëxhin të cilët nuk paguajnë dot faturën e energjisë elektrike, apo për në një kafe lagje e cila kanë mungesën e në një kuponi tatimor. Kështu që kjo majorancë, jo vetëm që është kundër integrimit evropian, sepse mos harroni integrimi evropian, Alba, çfarë do të thotë? Rregulla, do të thotë funksionoj shteti ligjor, do të thotë funksionoj demokracia, do të thotë funksionoj pluralizmi. Kjo majorancë çka ka bërë? Kjo majorancë bëri bejsbollin kushtetues, jo që të drejtën e fjalës opozitës, jo që të drejtën e përfaqësimit opozitës në delegacionet parlamentare, jo që të drejtën e diskutimit opozitës në parlament për çështjen e ministrave të famshëm që solli zoti Rama në janar, pastaj filloi ti hiqte edhe të drejtën e ankimimit sepse mungesa gjykatës kushtetuese. Çfarë është gjykata kushtetuese? Është garancia e opozitës dhe demokracisë. Pra prej 2 vjetësh mungesa e kësaj gjykate kushtetuese do të thotë që ti heqësh të drejtën opozitës dhe çdo kujt tjetër për t'u ankimuar për vendimet e palishme. Nëse një ditë zoti Rama dhe qeveria e tij do të marrin vendim për të dalë nga NATO, ku mund të ankohen shqiptarët? Në cilën gjykatë? Nëse një ditë Edi Rama merr vendimin që unë do të shtetëzoj të gjitha pronat e shqiptarëve që nga apartamentet, siç po ndodh, mos harroni që dje dëgjonim se si kryetari i bashkisë kishte pastruar monumentet e kulturës nga llotot e deputetëve të LSI-s, por mos harrojmë që kjo nuk është e vërtetë. Ai jo vetëm që gënjeu,
por nuk tregoi vetë vërtetën, sepse përparimi pa ju deputeti i LSI-s e ka marrë në telefon dhe i ka thënë kryetarit të bashkisë, zotri, po prishni një pronë të një qytetari i cili është me hipotekë që nga viti 1981, që nga koha e Verozhës. Dhe banesa e banorit prishështë për shkak se do hapeshte rruga për një ndërtues që kishte ndërtuar një pallat. Dhe zoti Velia e bërtisë më të madhe sikur po pastronte monumentet. Pra, çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që uzurpimi mediave, pra verbimi që ju bëhet dhe mashtrimi që ju bëhet qytetarëve me lajme të rreme, uzurpimi i pronave dhe grabitja e pronave të qytetarëve, heqja e të drejtës fjalës, heqja e të drejtës ankimimit, çfarë do të thotë? Do të thotë që Shqipëria po shkon drejt një vendi diktaturë, drejt një vendi monist, drejt një vendi i cili nuk shqiptarët nuk kanë më të drejtën të jetojnë në demokraci, pra as vend hibrid nuk kemi më, po anojmë drejt diktaturës. Votimet e 30 qershorit treguan që me votime të njëanshme, pra me një kandidat, ku dhe këta kandidat që mund të ishin kandidat shumë të mirë, mund të ishte kushdo, vetëm ata kriminal të cilët ka vendosur në lista, nuk mund të ishin sepse s'kishte as konkurrencë asgjë dhe mund të fitonte. Pra çfarë do të thotë? Do të thotë që ka ndodhur diktatura e krimit e cila ka uzurpuar çdo gjë. Dhe për mua, jo vetëm për mua, por për gjithë opozitën dhe për gjithë shqiptarët, mjaftoni të shikoni dhe dëgjoni dhe diskutoni me shqiptarët, do të kuptoni që ne çfarë themi ne opozitarët në televizor, në media, në portale apo në statuset tona, nuk janë asgjë më urrëtitjen, frustrimin dhe alergjinë që kanë shqiptarët për qeverisjen. Shqiptarët duan të jenë anëtarë të Bashkimit Evropian, se përndryshe nuk do ngrenin plaçkat dhe do iknin as në Afrikë, as në Azi, po ngrenin plaçkat dhe po ikin drejt Italisë, Greqisë, Francës e Gjermanisë. Kjo është etja që kanë shqiptarët për bëjnë. Dhe i vetmi njëri që i pengon shqiptarët për të antashtuar bëj, është Edi Rama me qeverisjen e tij. Dhe ai është kaktari kryesor. Dhe për ne mjafton, në fakt ju keni shumë të drejtë që pyesni sepse përsëritja është mëma e dijes. Ne duhet t'ua përsërisim shumë herë shqiptarëve dhe për veten tonë duhet jemi edhe më të pa limituar në frazat tona, duhet jemi më të drejtë për drejtë për të na kuptuar shqiptarët, sepse ka arritur aty ku nuk mban më, saqë nuk kanë më kohë shqiptarët që të vendosin pozicionimin e tyre në pozicione intelektuale. Shqiptarët kanë ardhur që t'i dëgjojnë gjërat ashtu siç janë troç, fjalitë të stërgjatura dhe të stërholluara janë bërë tashmë për ta bajate, sepse nuk sjellin gjë tjetër vetëm varfëri dhe fukarallëk për ta. Prandaj jeni ju këto sot për qenë të drejtë për drejtë dhe transparent, por jo më kot ju pyeta, sepse në mënyrë sporadike, shpesh në deklarata zyrtare dhe faktori ndërkombëtar nuk ju ka zhveshur nga përgjegjësitë që nga akti djegjes së mandateve. Në fakt, njësoj mendonte Presidenti i Republikës, ju bën përgjegjës të dyja palëve për situatën aktuale, ndërkohë që refuzoni akoma dialogun. Unë jam shumë dakord, ne kemi marrë një vendim ekstrem për djegjen e mandateve dhe për bojkotimin e zgjedhjeve, por mos harroni, nëse ne nuk do të kishim marrë këto veprime, shqiptarët do të shkonin në përballje trup për trup, ashtu siç ndodhi edhe në 97-ën, ku mbi 3000 shqiptarë u vran dhe u grabitën të gjitha aparatet e tyre nga firmat piramidale. Opozita shqiptare mendoi që ky fenomen 1972 nuk duhet t'u ndodhë shqiptarëve. Dhe të mos harrojmë që pa djegur mandatet opozita, mbi 400.000 shqiptarë ishin larguar nga Shqipëria sepse nuk shikonin një alternativë. Shpopullimi i Shqipërisë ishte më i rëndë se një luftë civile, sepse çdo shqiptar dhe çdo i ri apo i re që largohet sot nga Shqipëria nuk kthehet më për shkak të krijimit të po themi të infrastrukturës tyre. Dhe ne kemi marrë përsipër për të marrë përgjegjësitë tona, dhe përgjegjësitë tona janë të drejtë për drejta dhe nuk ju shmangemi përgjegjësitë, por mendojmë shumë më mirë që më mirë le të mbajmë ne përgjegjësi politike si opozitë për djegjen e mandateve, sesa të vazhdojnë shqiptarët të përballen dhe të përplasen në luftë civile me njëri tjetrin. Unë mendoj që jeta e çdo shqiptari është shumë më e shtrenjtë se mandati i një deputeti. Nuk bëhet fjalë as çështje rroge, nuk bëhet fjalë as çështje karige, por stabilokracia që kërkojnë të vendosë krimi i organizuar në Shqipëri, sepse për hir të vërtetës unë jam shumë dakord me presidentin kur thotë që nuk presim që në Bruksel të duar trokasin djegjen e mandateve të opozitës, as në Departament Shtetit, as në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ato janë vende të konsoliduara demokratike dhe shikojnë zgjidhjen e problemit tek debatet dhe tek politika, por ama unë mund të them që Shqipëria ishte kthyer në një vend trafikant ku vendet e prodhimit kokainës dhe të heroinës e kanë kthyer Shqipërinë në bazë kryesore të Bashkimit Evropian. Dhe për hir të vërtetës, në makinerinë e propagandës që është ngritur në Shqipëri është shumë e vështirë për ta kontrolluar dhe për ta parë këtë situatë. Por mjafton të bësh bilancin se sa nxënës shkolla shkojnë në klasë të parë si vjet në Shqipëri, mjafton të shikosh bilancin se sa të rinj ke sot në bankat e universiteteve, mjafton të shikosh bilancin se sa të rinj dalin nga Shqipëria dhe nuk kthehen më, e shikon më së miri që djegja mandateve ishte kura më imediate dhe më e menjëhershme që duheshte për të bërë Shqipërinë. Pse? Sepse në fund fundit ky ishte edhe
elektroshokin fundit për t'i dhënë shoqërisë shqiptare për të zgjuar dhe për ta rënuar një herë për gjithmonë tranzicionin, që i cili për hir të vërtetës këtë periudhë tranzicioni që ne kemi më të gjatë se të gjitha vendet ish komuniste e ka kthyer Shqipërinë në bazën kryesore të krimit organizuar. Dhe për këtë unë mendoj që opozita është e gatshme për të marrë përgjegjësitë, sepse dhe djegja mandateve është një përgjegjësi, por unë mendoj që është shumë e rëndësishme suporti shqiptarëve dhe përkraja e shqiptarëve dhe solidariteti që shqiptarët i kanë dhënë opozitës, sesa përkraja e ndërkombëtarëve. Jam shumë dakord me ta, edhe unë po të isha në vend tyre, të njëjtën gjë do bëja, edhe po të isha edhe president e Republikës së Shqipërisë, të njëjtën gjë do bëja, por mendoj që për mua është shumë më komode të më thotë mirëmëngjes një shqiptar dhe një i varfër apo i papunës, sesa të më thotë mirëmëngjes një ambasador i cili është 2 vjet në Shqipëri dhe pastaj ikën. Mirëmëngjesi i një fukarai shqiptar është shumë më frymëdhënës, është shumë më besimdhënës, është shumë më i ndershëm sesa të një njeriu tjetër që e shikon thjesht për të bërë një agjent. Ti lëm për pak sekonda më një ndërkombëtarët. Më duhet ju pyes se si e vlerësoni rolin e presidentit Meta? Thotë se të gjitha veprimet e veta dhe ashtu duket se i ka vënë në funksion të një përgjigje pozitive që mund ta marrim në 18 tetor, ndërkohë socialistët këmbgulin për shkarkimin e tij. Unë di të them këtë gjë, nuk dua të bëj as avokatin dhe as prokurorin e presidentit të Republikës së Shqipërisë. Ditëm vetëm këtë në aspektin, po themi, pra aq sa e njoh Ilir Metën. Ilir Meta është një shtetar i cili po u vendos në pozicionet e parimit, pra po u vendos në luftë parimore, është i pathyeshëm. Dhe ajo që ditë them është që në krimin e vetë të figurës si politike, që në 91-shin, 10-tor të 91-shit, kur i ka hyrë politikës, sfida e tij kryesore ka qenë integrimi evropian, sepse ajo që mendoj dhe që themi, Ilir Meta ka një atë dhe e cili është Shqipëria, dhe duke qënë, e thot dhe shpesh herë këtë gjë, dhe duke qënë që atë dhe u tjë Shqipëria, mendon që të kaloj gjithë jetën e ti në Shqipëri, bashkë me familjen e ti, dhe duke menduar një veprim të tilë, e vetëmja garanci që mund t'i kryosh, jo vetëm po themi shqiptarëve, është integrimi i Shqipërisë Bashkimin Evropian. Shqipëria është në mesin e Europës, është në mesin e botës, dhe duke qenë në mesin e Europës dhe në mesin e botës, ka vetëm një rrugë, integrimin evropian. Ai ka menduar rrugën e tij institucionale dhe shumë mirë bën që vazhdon në rrugën e tij institucionale. Ne si opozitë kemi menduar që stabilokracia është nganjëherë një ilaç i gabuar, po duhet ose dhe mund të jetë një ilaç ose një medikament i cili mund të jetë i domosdoshëm, por duhet të shoqëruar dhe me një medikament tjetër që është reagimi qytetar dhe reagimi i intelektualëve shqiptar dhe sidomos i rinisë shqiptare. Presidenti ka të drejtë që thotë që largimi nga institucionet është i gabuar, por në fund fundit ne nuk na ula asnjë rrugë zgjidhje tjetër, sepse për hir të vërtetës mbyllja e syve nga disa ndërkombëtar burokrat apo dhe mbyllja e syve edhe nga mediat për hir të vërtetës që nuk kanë faje, sepse mos harojmë që edhe pronarët e mediave ju e dini shumë mirë që nëse qeveria do të kapi armaturën po themi armatimet e rënda kundër tyre dhe ata do të nënshtrohen një ditë. Kështu që ne menduam që për atë pjesë politikanës që kanë ngelur e panështruar, do të ishte shumë më mirë të pozicionohesh në llogoren e luftës përballë oligarkisë dhe krimit organizuar që drejtohet nga kryeministri Rama. A besoni se majoranca do të arritë ta çojë deri në fund misionin e saj për të shkarkuar zotin Meta? Nuk është në agjendën time fare kjo gjë. Agjenda ime është si t'ju krijojmë shqiptarëve mundësinë për të pasur vende të reja pune, për të pasur një ekonomi të shëndoshë, për të pasur arsimin falas dhe shëndetësi falas për shqiptarët dhe për të pasur shtetin në shërbim të qytetarëve, jo për të pasur shtetin në shërbim të oligarkëve dhe njerëzve të Tiranës. Për mua kjo është agjenda e LSI-së dhe kjo është agjenda e të gjithë anëtarëve të LSI-së për t'u krijuar atyre mundësi për të qenë vetvetja dhe për të jetuar të lumtur Shqipëri. Pastaj iku njëri erdhi tjetri nuk ka absolutisht asnjë rëndësi. Shqipëria ka parë në këtë periudhë tranzicioni shumë president, shumë kryeministra, shumë ministra, shumë deputet, por shqiptarët kanë qëndruar këtu dhe ja ku jemi që të gjithë. Ajo që është më e rëndësishme është që flamuri shqiptar do vazhdojë të valvitet. Se është një president apo s'është një president tjetër. Problemi është integriteti dhe digniteti që kanë shqiptarët që do të lëvizin nëpër Europë dhe nëpër botë. Teksi e u dëgjojmë të këflisnim duket në shumë momente si kur zgjidhja për gjitha këto probleme për cilat edhe ju po flisni po vonon. Her pasher dhe nga deklaratat mediatike të cilat ledzohen dhe në diferencime në qëndrime mes ju shumë, thatë se boshti opozitar është në unison të plot. Me gjitha të, a ka diferencime në qëndrime së fundi mes ju dhe Zotit Basha? Për shumull, kur ju thoni hymë në zgjidhje, e thoni shpesh së fundi me dhe pa Edi Ramën. Zotit Basha vion tjetë kategori kur thot se zgjidhje do të ketë vetëm pa Ramën kryeministër dhe kjo për mes një qeverie transitore. A ka një mënyrë tjetër për të lexuar këto qëndrime tuaja të ndryshme?
Jo, nuk ka si lloj mënyrë, është shumë e thjeshtë, është shumë kuptim plotë, sigurisht që për hir të vërtetës Zoti Basha ka shumë të drejtë dhe fronti opozitarësh në këtë deklaratë. U vazhdoj të qëndroj, nuk e kam thënë as mbas 30 qershorit, e kam thënë edhe para 20 shkurtit kur kemi djegur mandatet, edhe mbas 20 shkurtit, edhe në mars, edhe në prill. Unë mendoj që politika duhet të përballet me sfidat e saj. Sigurisht që Zoti Basha ka shumë të drejtë, sepse për në çfarë zgjedhje do të hysh me një kryeministër i cili akuzohet për bashkëpunim me krimin e organizuar për vjedhjen, blerjen dhe deformimin e votës? Pra ti do t'i thuash, është ajo që themi ne që për hir të vërtetës, kur bëm një diskutim me disa miq dhe kërkonin që negocimin dhe apo bashkëbisedimin me Zotin Rama, qoftë Shtetet e Bashkuara, qoftë Vendet e Bashkimit Evropian nuk negocojnë as me terroristët dhe as me kriminalët. Në qoftë se bëjnë negociata, janë negociata të cilat janë të fsheta. Politika shqiptare ka negociuar fshetas në këto 30 vjet dhe prandaj vazhdojmë të jemi në tranzicion. Unë mendoj që përballja duhet të jetë përfundimtare me negociata të cilat bëhen nën tryeza, jashtë transparencës dhe jashtë syve. Zoja Kuremadi, a ka orvatje të tilla së fundmi për negociata të kësaj natyre, të fsheta apo i quani ju? Absolutisht nuk ka. Biles jeni të bindur në momentin që gazetarët apo portalet që janë pranë Edi Ramës e trumpetojnë sikur ka negociata të fsheta, atë jeni të bindur, kjo do të thotë që nuk ka dhe kjo është qëndresa e fortë që apo tundimin që Rama me oligarkët, me grupet saktuara, me intermediatorët të ndryshëm ka bërë nëpërmjet opozitës. Opozita është në unison për qëndruar. Ne nuk kemi frikë as nga ulja në tavolinë, as nga dialogu, sepse mos e këtheni këtë si kur kemi problem dialogu. Dialogu nuk ka problem Edi Rama. Dialogu nuk e ka problem opozita. Sepse dialogu është shumë i qartë. Për hir të vërtetës politika çfarë është? Politika dialog është. Por dialogu duhet të jetë institucional dhe dialog ne nuk bëjmë sa herë ka Rama problem. Nuk bëjmë dialog në sa herë ka Monika problem, apo Luli, apo Berisha, apo tjerë. Dialogu duhet jetë institucional, sepse dhe një nga kushtet që ka Bashkimi Evropian për hapjen e negociatave, është dialogu politik. Çdo të dialog. Dialog do të thotë bëjmë edhe për çmimin e ujit, edhe për mungesën e ujit, do të thotë edhe për shkollat, do të thotë edhe për infrastrukturën, do të thotë edhe për korrupsionin, do të thotë edhe për reformën drejtësi, do të thotë edhe për reformën zgjedhore, do të thotë për shumë gjëra dialogun politik. Sepse për hir të vërtetës, mungesa e dialogut politik e institucionit të dialogut ka sjell Shqipërinë që vazhdon dhe sot e kësaj dite të jetë në një tranzicion politik. Mos harroni që kemi nisur procesin e integrimit evropian me Kroacinë dhe sot Kroacia merr vendim nëse duhet të hapen negociatat apo nuk duhet të hapen negociatat për Shqipërinë. Imagjinoni sa mbrapa jemi për shkak të mungesës së dialogut politik. Kur ndërkohë Kroacia mori një vendim shumë të rëndësishëm kur u pranua dhe u hapën negociatat, që mori vendim shumë qartë kur bëri një pakt kombëtar për Kroacinë, ku agenda e vetme nuk ishin as koncesionet, as financat, as politika, por kishte vetëm një agendë të qartë që kishte Kroacia, agendën e integrimit evropian. Ato të cilën ne kemi propozuar me kohë prej më shumë se një viti e gjysmë, si Lëvizje Socialiste për Integrim, por edhe si opozit, ku themi që kemi një pakt, një paketë antikriz për sa i përket procesit të integrimit evropian. Hapja e negociatave do të zgjidhë njëherë përfundimisht krizën në cilën është përfshirë Shqipëria. Jo vetëm krizë, po themi, shoqërore, jo vetëm krizë sociale dhe ekonomike, por mbi të gjitha edhe krizë mentaliteti, sepse për hir të vërtetës shqiptarët çdo ditë më shumë po bëhen më të mbyllur, më depresiv, e cila po i largon nga Shqipëria. Prandaj edhe kur themi që me Ramën pa Ramën, si në përgjithësi Alba, unë mund të them që gratë dhe vajzat janë pak më sfiduese her pas here se meshkujt, pranojnë të përballen sepse në fund fundit kjo është edhe betejë e fundit për Shqipërinë, nëse ne do ta humbasim, nëse ne nuk hapim negociatat, t'jeni të bindur që po themi mos u çuditni kur shumë shpejt të dëgjoni edhe ndonjë propozim tjetër, siç kishim propozime nga më të ndryshme që Shqipëria edhe ndoshta nuk duhet të ekzistojë më si shtet. Ndoshta dhe flamuri ynë të ngelet si një po themi një antikuar ose një po themi një antike në një relik në të ardhmen. Kështu që Lesi ja ka folur sot për një teori shpopullimi. Zoja Kuremadhi, me gjitha të pyetja ime sot me ishte për saktësim dhe transparentës, se edhe shqiptarët pyesin. Teorinë shpopullimit kemi një vit që po e themi, unë kam prej 2 vjetës që e artikuloj teorinë shpopullimit, por me sa duket të gjithë mediat kur fillojnë të dëgjojnë nga analistë të huaj ose nga mediat e huaja, fillojnë edhe trumpetojnë më shumë. Kam që në momentin që me Peskorrik të 2017-ës, kur kam marrë përsi për drejtoj LSI-n, kam folur për deformimin e votës nëpërmjet parave të drogës dhe për largimin e 500.000 shqiptarëve
të cilët kanë ikur dhe do të vazhdojnë të ikin. Teoria e shpopullimit është teoria që gjithë këto vende të këtyre shqiptarëve do të zëvendësohen me etni të tjera, të cilat do të ulin përqindjen e shqiptarëve, dhe mos harroni që shqiptarët kanë filluar problem pasaportat bullgare, po ndryshojnë origjinën e tyre për shkak sepse një pasaport bullgare është shumë më shumë se sa një pasaport shqiptare. Dhe kjo është akoma dhe më e rëndë për ndryshimin dhe tjetërsimin e identitetit kombëtar. Këto janë pasoja të cilat nuk i ndjejmë ne sot, nuk do t'i ndjejmë asun kur t'jem 60 vjeç, po do t'i ndjejmë fëmijët tanë të cilët nuk do të gjejnë më njerëz shqiptar në Shqipëri. Zoja Kryemadhi, nëse e quani dialogu një instrument të domosdoshëm dhe i tillë është, si mund të shkohet drejt atij dialogu kaq të domosdoshëm për Shqipërinë? Ju e shihni që është e domosdoshme dhe arsyeshme. A njihni në një mënyrë të pranueshme për ju dhe frontin opozitar sot? Është shumë i thjeshtë, Alba, dialogu. Opozita e ka bërë shumë qartë edhe për reformën zgjedhore që ne themi për të ulur në një tryezë për reformën zgjedhore, nuk kemi asnjë lloj kompleksi për të marrë vendimin se çfarë duhet të bëjmë për reformën zgjedhore. Janë shumë qarta, janë disa propozime që opozita ka bërë, të cilën duhen reflektuar në kodin penal, i cili ka të bëjë me shpërblerjen e votës, ka të bëjë me tjetërsimin e votës, ka të bëjë me kriminalizimin e votës, ka të bëjë me deformimin e votës. Ashtu sikurse për sa i përket sistemit zgjedhor, nuk duhet vendosin tre partitë, po themi parlamentare, që është PS-ja, PD-ja dhe LSI-ja, por duhen pyetur dhe shumë parti të tjera, të cilat janë pjesë dhe krijojnë një puzzle të politik të situatës politike, se sa më shumë parti politike të kemi të përfshira në jetën politike shqiptare, aq më demokraci do të kemi në Shqipëri dhe aq më i çlirë do të jetë ambienti politik. Por nga ana tjetër dua të them që zgjidhja që është shumë e rëndësishme janë zgjidhjet e lira dhe të ndershme. Është si puna sa më lart të ngrihesh, Alba, kur rrëzohesh pastaj edhe pasojat janë shumë të mëdha. Zoti Rama kishte shansin që të krijonte disa hapësira ku mund të rikuperonte vetë politikisht, por mendoj që dhe dekretet e presidentit, pavarësisht se po i gjen si kaos ose si skuz për të justifikuar, ishin një shans dhe një oksigjen që i dhan Zotit Rama për ta futur në procesin e dialogut politik për cilin ai mungonte, sepse Zoti Rama, nëse do të pranonte, po themi, propozimet e dekretit presidentit, do ta vendoste opozitën në një moment shumë të vështirë dhe jam e bindur që presidenti do të ishte me Zotin Rama në atë moment, por sigurisht që gjithmonë Zoti Rama është mësuar që ti marrë gjithmonë gjërat me dhunë, me pagesa, me tjetërsime, me blerje, ka menduar që edhe këtë proces do ta bënte edhe dialogun politik do ta marrë me lobim. Megjithatë, unë mendoj që kjo është zgjedhja e tij dhe një zgjedhje që për hir të vërtetës do të ketë një kosto shumë të madhe politike, ekonomike dhe shoqërore për Zotin Rama, por do të jetë një benefit shumë i madh për xhepat e njerëzve që i rrin, këshilltarët e tij që i rrin rreth e qark. A keni tashmë të qartë një vendim unanim koalicioni për periudhën në vijim, prisni zhvillime në vjeshtë, në pranverë apo në vitin 2021 kur kryeministri dhe mazhoranca thonë se do të mbajnë zgjedhjet parlamentare? Alba, që t'jemi të qertë, kryeministri Rama dhe mazhoranca është një nga të qindra problemet që kanë sot shqiptarët. Opozita do të vazhdojë kontaktin me qytetarët. Mjafton të hapni rrjetet sociale, mos shikoni portalet që drejtohen nga Endri Fuga dhe grupi i tij, hapni rrjetet sociale, shikoni statuset personale të shqiptarëve dhe do të kuptoni se si protesta dhe urrejtja e shqiptarëve ndaj qeverisjes është shumë e madhe. Nuk ka të bëjë as 2021, as 2020, as 2019. Nuk është problemi për të hequr disa deputet dhe për të vendosur disa deputet të tjerë në parlament. Problemi që kanë shqiptarët sot është me çfarë do të ushqejnë fëmijët e tyre, me çfarë do të shkollojnë fëmijët e tyre, me çfarë do të kujdesen për prindrit e tyre, me çfarë do t'ju garantojnë të ardhmën familjeve të tyre. Kjo është më e thjeshta dhe kjo është sfida e opozitës. Sfida e opozitës nuk është për të marrë mandatet dhe për të futur disa deputet në parlament me rrogë. Sfida e opozitës është për të ndërtuar sistemin e vlerave për një demokraci të vërtetë dhe për t'u dhënë shqiptarëve atë demokraci për cilën kanë aspiruar 30 vjet më parë. Dhe si do të përqaseni e do të parafroheni sërish me qytetarin shqiptar ndoshta për të nisur edhe zgjidhjen e këtyre halleve sërish në protestë? Ka mënyra nga më të ndryshmet. Ka mënyra nga më të ndryshme që duke pirur një kafe me ty kokë në kokë për të sqaruar dhe për të kuptuar se çfarë ndodh vërtet, për të ndalur pastaj me të gjithë shoferat e taksive të cilët ju mbijetojnë taksave të tmerrshme të rajon Velias, ndërkohë vllai Edi Ramës me Endri Fugën kanë një nga kompanitë më të mëdha taksive që konkurrojnë taksitë hallexhive me të çmim shumë të lirë sepse s'paguajnë as taksa, s'paguajnë asnjë, po themi, gjëra nga më të ndryshme, duke të biseduar me shitësat e dyqaneve të lagjeve të cilët mezi po ju mbijetojnë taksidarëve të Tiranës që marrin urdhër nga oligarkët për t'i detyruar për çmimet e shtrenjta që kanë edhe për t'u konsumuar sa më pak, po themi, nga mallrat e tyre dhe për t'u drejtuar qendrave të oligarkëve, për të vazhduar më pas me të gjitha ata mësues të cilët para një javësh
u përjashtua nga sistemi arsimor dhe dëgjonim dje ato, po themi, batutat qesharake që thonë të depolitizimin e arsimit, ku vetëm arsim të depolitizuar nuk kemi, por kemi një arsim të politizuar me mësus pervers seksual dhe me pervers politik, po postaj për të ushtrirë dhe më shumë për të vajtur me të smurët në spitalet cilët përballen me mungesën e ilaçeve apo me tjetërsimin e ilaçeve ku në vend të serumeve dhe të kimioterapive ju bëhet ujë çezme nëpër shishet e tyre, për të vazhduar më pas pastaj me të gjithat ata papunë dhe me të gjithat ata qytetarë, të cilët e kanë shumë vështirë për të jetuar në këtë situatë të tmeshme të cilën ka krijuar Edi Rama. Zoja Kremadi ka krijuar faktikisht një burg shumë të bukur për veten e tij. Por mos haroni që fund fundit burg është dhe do të vi një ditë që do ta kuptoj që është brenda burgut. Unë ju falenderoj që ishit e gatshme sot për Radio CNN. Faleminderit dhe ju, Alba.